Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Gjendja shëndetësore e bashkëshorteve Vilma e Arjan Konomi paraqitet e qëndrueshme, ndërsa kanë dalë tashmë nga trajtimi intensiv. Çifti janë zhvendosur në pavion dhe po trajtohen për politraum, kanë dëmtime të shumta në pjesë të ndryshme të trupit, kurse fëmia i tyre, 3 muajsh, ka dalë nga spitali në mëngjes dhe është marrë nga familjarët, pasi nuk ka pasur dëmtime. Ne i urojmë shërim të shpejt. Gjatë ditës së djeshme, në afërsi të komplekseve të Deli Jorgjit në Tiran, u regjistrua një aksident i rënd që për pak mund të përfundonte në një tragjedi. Ishte Ayaz Sulejmani, shoferi aventurier i bishës luksoze Benz G-Class, i cili përplasi me makinë familjen Konomi, konkretisht çiftin Arjan dhe Vilma dhe foshën e tyre 3 muajsh. Familja Konomi po kalonim në vijat e bardha tek rruga e Kavajës në Tiran, kur befas papritur rrezikohen nga një Benz luksoz, i cili ishte me shpejtësi dhe i la të plagosur rënd. Ayaz Sulejmani pas ngjarjes rezultoi pozitiv me lëndë narkotike, ndërsa para pak javësh ishte hequr patenta 3 javë më parë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.